Ilir përvorfin nga fshatin Oselul të Gjakovës tash shumë vite mirret me blegturi. Ai thot se aktualisht ka 40 kërlo për të cilat ai angazhohet çdo ditë bashkë me familjen e tij. Përvorfi thot se këtë punë e bën me dëshirë dhe se gjithashtu janë të kënaqur me përfitimet që i sjell. I kemi 20 kërlo çushtore, semental më biliard, racë, pazime, çeke. Çushtin nuk kemi nevojë për trak, më dalë kemi të vita. Vetë vina marrën 5 me 6 të mund. Kemë nevoj me dalë në trek, me ta të më thamë, është trek i siguru. Në ditë sa litra të mështë? Shkojmë dhe 6 litra. Për Vorfi thot se nga Ministria e Bujësis përfiton subvencion për litër qumshti. Subvencionet për qumshti e për kërët ljove, po kështë si gantë s'ke marrë kërë. Kjo puni kërkon shumë për kushtim, shton tutje aji. Me në 6-6 ura filloj me mjelin, qitjen, pastrimin. Atë dhe në 8, me në gjësë përfëndën, fillojmë a 5-4, mas dite dhe në 8 më bramit. E një 6 orë punë, me në ferme, po me nej. Do të përkushtim, se s'ka përshim dhe s'ka të në angazhim për dit. Po dhe tash nuk ka bo një akje, po nuk e kem problem, su me ta. Ushqimin e përgadisim vetë, tash ka ma punë, maj, qeshor, kem ma shumë angazhim punë, po e ja dalim. Si pas për Vorfi, ndër sfidat më të mëdhate këti profesioni është mungesa punëtorve. Për këtë arsye, për ta kryer këtë punë, është dashur që të angazhohet ai dhe familja e tij.